Vazhdojmë tutje programin e mëngjesit dhe ja ku jemi me kolegen Adelina Sulejmani, jemi në Gjilanë. Mirë mëngjesi, Adelina, mirë serbe. Mëngjesi, Linda, mirë mëngjesi. Vinë edhe gjithë të gjusë të radio të gajinë. Faleminderit, zemër, gjithë të mira të urojmë edhe ty dhe gjithë të gjusëve tanë në Gjilanë dhe gjithandej që përcjellin programin e mëngjesit dhe programin e radio të gajinit në përgjithësi. Si në çdo vend tjetër, si në çdo vend banim tjetër të Kosovës, sërish na pret një ditë e nxehtë. Si po e menaxhojnë gjilanasit këtë verë, kaq të fortë, kaq të bukur? Po, pas atij shiu të furishëm që kishim, tash me vërtet kishojna disa ditë shumë në ngrohta verore. Mirë, ta bën një mundi mirë kjo. Ka mjaft alternativa për me shku në përpishina ose me kalu ditën të ku është freskë, kështë të rëndësi ka që pushojmë djelë më në fund. Dhe përderisa i frekuentoni pishinat, jeni të knaqur si banor të komunës Gjilanit me gjithë infrastrukturën të cilat ato e posedojnë? Po, mund të themi se mirë janë. Dhe të të jeni të knaqur? Po, nuk ka pas ndonjë vretje, ndoshta që është adresuar në emër të ndonjë rekreacionare të tyre, nuk ka pas ndonjë incident që ka ndodhur aty ose ndonjë diçka tjetër pa rregullsi që pas ka qenë ose është vlefsuar. Sa i përket çmimeve, jeni të kënaqur me çmimet apo mendoni që janë të larta? Janë ato të njëjta që kanë qenë në vizit kaluara, po mendoj që në raport me buxhetin e gjëtarve ose rrugave që janë këtu, janë në regull. Do të thotë jeni të kënaqur. Mirë, dhe raporti i Adelinës për ditën e sot me fokusohet në qka? Atëherë sot të flasim për një sukses i cili po arritet në San Diego në Kaliforni, në shtetë të bashkuarës Amerikës, do të fjallë për një klub futbolistik i cili shkësuar atje dhe mbanë në emrin Drita. Pronari të si klubit është pikrësht një djallë nga Gjilani i cili ka qenë një shtetari Dritës këtu, do të fjallë për Arsi Mustafa. Ai tashmë 12 vjetë jetën dhe vepran atje, bësa klubi FC Drita San Diego është formuluar që 5 muaj dhe po ka shumë sukses. Ky klub është krijuar më shumë pas asaj që bisedum me arsimin, për shkak që klubet tjera të cilat ekzistojnë aty janë shumë të shtrajta dhe fëmijët nuk kanë mundësi me shku edhe me ushtru. Faktisht një shkollë e futbollit e cila jep mundësinë me ushtru nxënësave të cilat i kanë notat e mira në shkollë. Njëri prej kritereve është kjo, domethënë janë nxënës të sjellshëm dhe kanë nota të mira në shkollë. Deri më tani ky klub në dy kategoritë U16 dhe U19 i ka 5-6 nxënës të cilat i ushtrojnë, të cilat kanë mundësinë të ushtrojnë në këtë shkollë të futbollit. Në vërtet një lajm që neve na gëzoi shumë, edhe ndoshta është edhe ekskluzivitet sepse nuk i kam dëgjuar të flitë dikon tjetër. Shumë bukur. Zakonisht Adelina në Gjilanë ka emra të tillë njerëzish të cilët kur të dalin në shtetet e Evropës, në shtetet e bashkuara, bëjnë emër, din të zhvillojnë aktivitetin e tyre dhe gjithdoherë fokus i aktivitetit bie tek shqiptarët që jetojnë atje. Këtë kemi thënë disa herë me emrat të njohur edhe të futbolistëve të cilët janë aktiv në ekipe të ndryshme futbolli. Po, patjetër. Jo, mundonë është një gjë shumë e mirë, pasi që ata përveç promovojnë veten e tyre, promovojnë edhe aftësitë ndoshta të tyre, por kjo shkolla që shkruar me të vërtet është një gjë për të përgëzuar, pasi që e thash në zënëse që ushtrojnë aty, nuk kanë dë një obligim për pagesa për diska dhe promovën dështë ta Kosovën këtë rase dhe edhe Gjilanë.